emision mundësohet nga ISP Broadcast. Të nderuar shikues, përshëndetje, jemi këtu në Llashticë, në kodrën e butë fshatit Llashticë, ku shihet gjithë korridori që të shpije, jo vetëm në Gjilan. Dhe prapa me ndodhen 3 shkronja të arta të UÇK-s, një vepër e jashtëzakonshme, monumentale që kanë bërë këta 4 burra këtu, dhe jo vetëm këta, mendimin e bashkëdhetarëve ta, mendimin e banorëve të fshatit Llashticë, kudo që ka pasur vullnet të mirë për të mirëmbajtur ushqyer memorien e asaj kryengritje të lavdishme të historisë së luftës tonë shërimtare, të UÇK-s, të asaj simbolike që përfaqëson dhe pasaportën e lirisë së shqiptarëve sot në Kosovë. Kam ftuar kryetarin e fshatit Naserin, Erdoanin, Beredinin dhe Azemin. Pa ndalur për 4 muaj rresht, nuk kam pasur moment që i ka lëkundur për të mos besuar në ngritjen e këtij monumenti respekti për luftën e UÇK-s. Faleminderit edhe një herë. Naser, ju përgëzoj juve, fshatin për këtë vepër të jashtëzakonshme, monumentale, ta them, madhështore, në funksion të respektit të luftës së UÇK-s, të asaj kryengritje që lëkundi dhe themelet e okupimit Miloševićit, krijoi një shpresë shteglërie, shpresë premtimi për shqiptarët. Dhe ajo ka ndodhur. 26 vite ndodhen këto 3 shkronja në fshatin Llashticë. Në fshatin që përdhoi heroizmi, jo vetëm në luftën e fundit, edhe në luftrat e tjera që u përballën shqiptarët me mizorit e regjimit serbo-jugoslave në rrethonat e Kosovës dhe Malazes. Faleminderit shumë. Urime për këtë vepër. Faleminderit. Çush është muni sot në këtë ditë, Naser, mas një periudhë të gjatë 4 mujore, ku çdo ditë i keni kthyer detajet, çka po ndodh, tek po ndodh, etj. Çush puni është tash? Mas ju përfundoi perorimi, mas këtij fjalimi që patën figura të ndryshme edhe nga politika, nga lufta etj. Po, faleminderit shumë. Jemi krenar për punën që kena bën. E thamë edhe më herët 4 muaj domethënë angazhim, ditë natë, pa u ndalë. Sot po na ndoket me të vërtetë se UÇK-ja ka ardhur në fshatin Llashticë. Këto shkronja flasin shumë. Na do të vazhdojmë edhe me punë tjera në fshat. Unë i falenderoj Erdoanin, Beredinin, Azemin që vazhdimisht pa ndërprej kemë punu në këtë realizimin e këtij projekti. I falenderoj gjithë donatorët, bizneset, kompanitë e ndryshme. Falë tyre, sot siç peshini janë edhe 3 shkronjat e UÇK-s. Erdoan, ma trego një moment. Qysh ka nis krejt biseda e para, të kujtohet para 4 muaj, mbase edhe para 4 muaj keni bisedu. Çfarë bëjmë për fshatin, diçka që larson historinë, kryengritjen tonë. Si zakonisht në vendqëndrimin e kemë të Azemi, edhe gjitha organizimet, kryeqyteti i Mikpritjes, edhe gjitha organizimet që janë bëu për fshat edhe më herë, do turnire, do për humanitare, i kena fillu të Azemi. Këtë rast edhe këto kena fillu të Azemi, tujpoj, jena inspirua prej komunave tjera kur kanë fillu mi rregullu, edhe ke marrë në përfundim që pozitën më të mirë se na që e kemë këto nuk e ka kërkush. Shikoj korridorin, Beredin, shikoj. Korridori shihet nga këto gjithë Gjilani, dhe jo vetëm Gjilani, shihet gjithë korridori mbasi që të shpije për te kodrave që kalon kufirin nëse mund ta them të Gjilanit dhe Matutje. Kështu që erdhëm përfundim edhe fillum të ju falenderu gjithë, po... Që shpetin vetën Erdoan tash? Shumë mirë. Shku njështë, i përshëndetet musafirt. Me knatësin më të madhe, i këna përshëndet... Me të vërtet shumë mirë. Qarë përjetim është? Zdi me përshkrua. Ka kalu veç para 27 vjetë e kumë pas që të përjetim edhe tashtë. Ashtu? Se di që muj me përshkru, po ja kem bërë gjenerata të ma hershme që kanë shku, kanë dhonë, kanë sakrifiku. Ja kem gjenerata aftashme të fëmijëve tonë, të nipave tonë, me pa se historia që nuk harrohet përsëritet. Ta kem nderin që e kem fshatin tonë. Të ju falenderu krejtë. Do të jojmë bisedën bërë me juve për ato momente kër ju në taku, se të jeni farë buldozeri kështu figurativ, po tomë, i punës, i mosdorëzimit, këtë vërtet, jo që je këtu, po të një, dhe je, a është kështu ajo, apo a është të vërtet? Lokomotiva jo nuk unë këtë. Vera nuk... Unë jem zatet me Erdoanin, kërë jem zatet, Erdogani tha du minista shkronjat e arta të UÇK-s, thash për hajt koftë, kur punë më të mirë nuk e bën as që ke le, pas që edhe kërë me del. Edhe kumë përkrau me një herë, i kumë thonë që e ki 600 euro për mu me një herë, në atë momentin, apo më rvesh, edhe
më kanë shtjellë mu në organizatim këtu. Edhe me atë munin, katunin na kanë limu, faleminderit, na ka përgjegjë shoqënia, kumpanit. Bashkëdhetarët, Mërgata, Mërgata, krejt. Edhe jashtë katuneve tona, mbase kur e kanë pa iniciativën. Shoqënia. Atë kujton ato ditë e para ber. Po në parët e dita kena pas... Ka momente edhe kus besoni, ki ato taksiratët, ki... Besimin e kena pas plot. Të madh. Po, shumë të madh që e kena di që kena më bon pa problem. Për e kom pas shumë, po pun kena pas... Besim plot, po. Për ato tash i buldozeri punëve, për shkronat e u që kësë të ortat, asë që ku bon men bile që janë a lodhë bre. Asë që ka shku mendja bile. Kur? Heq asë një minut. Edhe apet së më shko mendja. Edhe më bon që të tërkon apet, kam vullnet me për me asile. So, hiç problema ja. Çka është të QK-ja për ty kur ti posh të shkronjat e orë? Për mu është të QK-ja është... Kur ta posh një luftar, kur ti posh ato pamjet... Për mu, o QK-ja është e shenjt. Zoti një, o QK-ja është e dyta. Mës të ishtë ke, zoti edhe QK-ja, sot Serbien e kishëm qëtu. Edhe Amerika. Për që tërsan... Ja. Kur do, në gjdo kohë, natë ditë, po dite, po... u informove që dikush diçka po do me bo, me kujtu luftën o QK-s, nuk priton natë. Ja, heq, i ndërtë partë jam aty. Aq je i dhonën mas respektit të asaj luftë. Mas respektit për luftën o QK-s jam gjendje me dekë sot apet, kur dush. Sepse ke pas rast edhe në luftë UÇPMB-s kur i kujton ato. Azem, me ty ju lam fund, jo për nga rëndësia, jo për nga... Sepse gjithë jeni të rëndësishëm, apo? Po, jo për nga renditja që se këta të njojnë gjithë. Na jemi një trëngë, njëjtë. Gjithë punë të kena bo bashkë, me mundi, me sakrificë, kena arë deri të kulmi i këtyve 3 shkronja të QK-s. Unë për veti sot dhe një vetën shumë të lumëtur. Ju po është emocionum atë. Shumë të lumëtur e një që këtë projekt e ka muar fundin sot me gjithat mirat. Falë edhe njëherë më thonë fshatarëve, katunit Llashticë, donatorëve, gjithë rrethit të që ka njerëz dhe kanë jashtë Kosovës kanë dhënë pare për këtu 3 shkronja, shokë... Kush do që ka respekt për luftën, që ka pas mundësi, kanë ndimu, edhe ja kena dalë se jo mas mirët. 4 muaj pas, sot je mbrapa 3 shkronjat që pas pak ndriçohen dhe japin shkëlqim edhe historisë, edhe asaj memorje. Me të vërtet për të kazoj u bo punë shumë e madhe këtu, e pandalshme, po me të gjithë vullnetin, që kena pasi kena lënë do punë tona keq, veç me orë tërkohen 14 ditë më jena pandepre. Ne jem karakteret ndryshme, dikush ka pak ma impulsiv, dikush o ma pak impulsiv, dikush o ma nervozi, dikush në moment që ka qitë për të rëzis. Na kena pas mos marrëvesh edhe me këta, me grupin. Shpesh na përlaje, na si jo kështu, po fondi na konë, do më honë kejtë njëjtë. Me një vijë na konë, gjithë herë se gjithë na konë njëjtë. Kini bo debat për një qëllim fisnik, për një qëllim... Normal. Gjithë shka për të mirë. Gjithë shka për të mirë. Kena bo debat veç që shmu bo ma mirë shkronjat e orta ato QK-s. Që ka konë rëndësi për 8-4 neve. Na kena këshurësi është ma mirë mi bon këtu. Se i kem të shenjta. A kujtoni ditën e parë ku ju mendos buldozeret o bagerat? Po jena nisë, po ditën e parë. Çfarë përjetim një kur të... Unë e di që është përjetim shumë i veçantë dhe shumë i mirë. 8-4 ditë e natë të në 12 kena punu qëtu. Kum shku në punë me në gjezë, 7, për një naserit i këmonë shpesh herë naserë, shumë jetë më thimë telefon, edhe kena dollë ka 8 herë në ndërë qëtu me kërë në dite, jo se po në dite kena dollë 8 herë qëtu. Nga Meraku. 8 herë, jo me punu, jo Maroki, me punu. Ju vetë këni punu? Vetë marë këtë këna kryna këta? Këtë këna kryna qëto vetë? Me betona, me zolla, me këtë këna shtru vetë, me dorë. Qa thu? Këtë vetë? Këtë vetë? Këtë na vetë me ndikme tonë, pa asë një pagesë. Na do më këtë që e kena bon punën vullnetare, ka do në fshatë do të ri që në kanë ndarë, në kanë një muë. Gjithë punët e këto që e shumë jo vepër e ju. Me ndryqim, a ke po pi pushtit. Po, është knasime. Me ndryqim, krejti kena bon vetë, i kena shpu ato bire, i kena nuat të ceva. Krejti kena bon vetë, që qëta. Jo, këtë kohët verë, du me mojtë edhe familjen, këtë kohën këto. Po ja ka vle për shkruan të QK-s. Ja ka vle, hes ka postu. Veç, aje këtu. Ja ka vle. Lugarete i kena bon dhe marak edhe gratë, kur i rëshku të shpia, kur po kryen, kur po bon se
Qaçi Që kjo kon tema kryesore. Po dhe nga tonë besoj kon një prej temave. Edhe nga tonë asë më kon një prej temave kryesore se ti po them krye qyteti i mbledhime. Po masim ka qëllu mu që ato një kafe që qëtu biseda i kena bo gjithë herë me këta 4. Edhe besoj tema 4 muaj u kam veç vendosja këtyve 3 shkronja aftarta të qykës. Edhe me të vërtet jem të lumtur që jam rrinëm qëllimin, edhe o bo si o mas mirti. Edhe o bo në prag. Edhe besoj pisot. Një verdikt shumë i rëndësishëm që pritet merret nga Tribunali i Hagës për luftën e drejtë, qëllimin e madh fesnik që kishte populli për diri objektivisht. Në prag të asaj date. Çfarë simbolike? Çfarë mesazhi? Na kena pas debat se kena prit që ata puna vinë në korrekt. Kena pas me bo përimin për 7 majt. Me 7 majt korrekt, po. Cilëshohen ata, dhe ma e kena prit që ata për me bo përërimin e këtë Festë e 2 fisht. Po, festë e 2 fisht. Po edhe me emët zotit edhe këta i pritmi me 16 kësmet. Shtator, ata do t'jenë këtu në Kosovë. Pse i mungojnë Kosovës ata, njerës. Ata luftetarë, ata uhes luftës. I mungojnë Kosovës shumë. Sarti shumë u që kënë naturisht që kujtojmë ata, kujtojmë bashkëluftarët të tyne. Edhe juve këtu, edhe njerës sakrificën që kanë bo njerës për liri. Dhe është pak e pa përtypshme të shohësh gjithë ato akuza dhe si pas profesionistëve, se u që kjo ishte ndërmarrje kriminale për pashtë se nuk bënd të luftë për liri e tjera. Ju mundon besoj kjo? Shumë. Shumë. Ata njerëz e kanë ullhesh një luftë. Ata njerëz e kanë qëliru këtë Kosovë. Dhe nuk ka zgjidhje për të. Ata njerëz e kanë shpallë këtë shtetë pavarë. Ata njerëz e kanë formu ushtrinë, policinë, gjitha arsimin e mjekësinë. Me sot, do më honë gjykohen pa drejtësish. Edhe pengon pasha dhe besoj komente a zemë. Kanë jetë me urrejtje këtëre kundër në rrjetet sociale, Facebook. Atë pengojnë ato? Mu më pengojnë shumë ata dhe sidomos me të vërtet duke një vetën mirë. Ku t'i shoh ato portale ato senë. Ato janë pa kuptueshme. Po shkojmë edhe me ne nëse tash punisi me ju ti kryetar i fshatit se këto besoj që është ndrohet gjithë kjo në platformë edhe të aktiviteteve kulturore për fshatin. Po them edhe unë jam nga ky fshat, nuk po jam i njanshëm, po e trajtojmë një temë të historisë, edhe për bijat, për mesat tona që bëjnë aktivitetet ndryshme mbase, apo? Po, e vërtet është. Edhe rrugën pas një kohë autoritetet komunale ndoshta do ta rregullojnë që gjithë ky vend zhndrohet në ritual të respektit për luftën, për UÇK-n. Unë deshta dalë edhe në temë, sigurisht edhe këta kolegët me mu që jemi organizatorë, 1500 metra dhe më thonë logaritet e rrugë përshëtetorje që është kry. Kjo rrugë nuk u konë e kalushme, kem pas punë dhe më thonë edhe angazhem për me kry këtë pjesë të rrugës, edhe ndryqimin gradualisht për me orë dhe mi a mundësu të shkrunjët e UÇK-s. Kem të vendosta edhe zdi sa i keni po edhe ullse, dhe më onë si mini park edhe ato mëni mi po edhe vetë ka tavolina, infrastruktur përcjellse. Normal, është shëtitore logaritet prej kësa jone poshtë ka bifeja, dhe në këtë pjesën tjetër këtë ona 1500 metra dhe më onë janë rrugë ndryqume. Me rrymë, me kretë, do është mi prunë këtu, se s'ka pas kur gjo. Për një mundësu infrastrukturit. Nëse më ta them të qelik, donatorve. Shpres plot donatorve dhe shohim këtë vepër. Ndërsa do të ishte i kurajuese të shohim për shembull edhe komunën me kërkesa që bëni ose i keni bë për ta kompletuar gjithë këtë projekt të rëndësishëm, po them. Po, e vërtet është. Po për momentin i dham na, Erdonive që ceki jem përfundim edhe të gjithë projektit, edhe do dalmi domon edhe me shumë, do t'i falenderojmë gjithë edhe kompanit, edhe donatorët, edhe fshatin, edhe kush do që ka kontribuar. Erdogan, do doja edhe nga ju nëse lejon edhe nga Bera edhe në fund gjithë. Çka përfason që këtë ditë për ty? Ju jeni në polici të Republikës së Kosovës, në rrethoni me bashkëkolegë, që natyrisht që kanë respekt të madh për luftën e UÇK-s. Çfarë i kanë thënë kur kanë dëgjuar? Është pak ajo përkraja morale si gjithë edhe te kolegët e mi. Po për mu përfatëson është asë unë e përshru i mirë, po
si ditën e parë, kur është lindur që kjo. Kur e kem pa për herë të parë. Ashtë jeni të përmbushën, kjo ngjarje vën të përmbushën. Të njëjtën emocion, thuj se sukur në varrimin e mësuesit në Laush kur on për herë të parë kur e kem pa që kënë me atë ndjenjë e kem pritë sot. Është e rëndësishme që për fëmijët tuaj, fëmijët e kujdojnë në fshat dhe jashtë fshatit që shohin nga larg këto tre shkronja, të vinë këtu, basi të kenë edhe vend, si që thanë aseri, të infrastrukturës, qëtitorët, një park, këtë mundësie që njerëz përveç respektit të kalojnë një copë dite edhe këtu. Sa i kam jo këthy jeta kësaj pjese këto, të edhen shukon këto kodër, kam jo këthy jeta këto, për çdo natë dite ma shumë dalin fëmi, 3 gra, të më shumë, ajri pastër, e ka marrë, është në gjallë kjo pjesë e fshatit. Besoj që e kena me rujt për atë arsye dhe është bërë me ndimin e krejt fshatit edhe të rrethit edhe kemë obligim gjithë se celi me rujt, si pronë e jonja, si sytë. Besoj të t'ja rrim. Berë, do të doja, son të fletë shetë. Do shta nën presionin e gjithë atyre 4 Hala, ka më minisione, po? Hala. Hala. Ondra, keni po gjatë saj kohë, qa pëndodhë nga Maroku, po thëmë. S'kena mujtë me po ondra se kena punu. Hiç. Ka. E veç, po konë... Sot dhe po thomë të janë që, një mision të rëndësishëm e keni përfundu. Kjo është një knasi shumë e madhe për neve katër. Ju bët të përmbushëm, po thëmë. Për krejt Katunin, për krejt Kosovën, për krejt Shqiptarien, këto shkruan pe orta të SHK-s. Absolutisht. Edhe jam shumë i kënaqur, shumë krenar, as se bëj vetën të lart me këta shokët e mi, hiç fare. As se bëj mendë, hiç. Jena për laka në herët, kërësire kena pas një shoqit, dadin e kena pas... Dhe që së në rre. A bon telin atë? Po, jo, për që to, projekti që shme bon se... Me projekti kena bon vetë, me ka keq, që po këtu e kena bon vetë. S'po bon që tu shme, po apet, kërë na unë në tavullin me hongër bukat ikon, apet i kena pas njëjtë. Sikur për që na kom për ditë. S'kena pas as inxhinier, as fullxon këtu vetë, Krejti kena kërë. Do mo, shaj kena... Se cilën ja kena morë mendimin, ja kena morë këtina, kena morë këtina. Në tahmin se keni kry, po thëmë kështu. E patëm një inxhinier, po pak me qitë i keqë. Nga sot e tutje këto tre shkronja ndriqojnë nga Gjilani atë, për të Gjilanit, ku do që shijet, në gjithë këtë relief geografik. Terin Ferizaj. Edhe du t'jeni krenar azem besoj, për këta. Unë besoj që... Qeni kanë krenar, edhe shumë kohë me parë. Çdo kush që e ndin vetën shqiptar, do të më kanë krenar për të 3 shkronjat e arta të SHK-s. Çdo kush. Ky monument, këto 3 shkronja, janë histori e Kosovës, kja nuk hup kur. Këto 3 shkronja janë që na sot po jetojmë këtu të lirë, po folmi shqip, dhe kemi policinë shqiptare, i kemi ushtria shqiptare, kemi gjithat, shtetin, në më qëtu 3 shkronja ka. Gjithë shka që lidhen me këtë Gregritit të SHK-s, kja është kulmi, ku më thashë dhe njerë, kupolla e Kosovës. Dhe kjo iniciativë ka bo bashkë juve e fundit, dhe kjo i ka bo bashkë gjithë ata vullnet mirë, me një vullnet qelik, të pale kundur. Edhe? Bashkimi bën fuqi. Në kohën e Gjergj Kastrioti Skënderbeu, fonjet më të mëdha i pikin konë më bo bashkë, veç të bo bashkë, mu me hecë për para. Kjo simbolik, ky monument madhështor i UÇK-s e ka edhe këtë simbolik të bashkimit. Po, të bashkë. Berë. Po qëtu ka ndodhë? Keni pa sukses, apo? Sukses, është. Kjo është e vërtet, që s'jena nëllë të ka tregova atëherë në 12 Jo, edhe krejt ata njerës. Krejt, qële ka njerë, në kam besu, po, falimder. Falimder. Jeni, e keni arrit suksesin, pa u bo bashkë. Falimder për Katunit, Gërbeqart, shoshnia, kompanit, edhe e kena arrit. Respekt për gjithë. Do të mi falenderu çdo qytetar që ka dhënë një ndim sa do të vogël, po e ka dhënë me vullnet. Nëse dikush ka pas njerëz që edhe nuk ka pas mundësi po vetë i ka dhënë me qef. Do na kitë fundit i ka pas i ka dhënë për vetë. 20 euro. Domthoni i ka dhënë me shpirt, edhe na shtë vetën e ka lokes, po e ka dhënë. Edhe na jemi për më shumë kënaqur që e mrenim këtë qëllim, edhe u kry me sukses, edhe sot episodit na mujmë me fjetë rahat. Po, me fjetë rahat në aspektin që se cili ka e një nevojën diçka të nderoj histori.
të bëj diçka. Çka do që mund të bëj? Një vepër të vogël në shaj respekti për historinë verë. Edhe Erdogan e fundit, si që thash edhe për azimit bashkimi e bën fuqin ju bët bashk, kishë qëllimin e mirë dhe sot pas 4 muja e shohim këtë vepër. Është edhe mesazhe që kishte UÇK-ja, bashkimi UÇK-s, në qëllimin e madh për shlirimin e Kosovës. Edhe për ju bërë nëse do një rend pastaj. Shumë orë deri ditën e sotme, gjithmonë bashkimi na ka ndihmu. Unë si përfund e kisha falendëruar gjithë atyve që na besuan fillimisht për me bo këtë vepër, se me të vërtet u bo një vepër, përveç mundit tonë është shumë i falenderoj kushdo që na ka ndihmu dhe na ka besu. Unë i falenderoj gjithë për besimin që e kam pas ndaj neve. Shumë falenderoj. Lutem. Me fund pelona seri me qënë se nisa. Kur bosh bashk, rëndësia është e madhe. Kur bëhet bashkë çdo bashkim edhe kryet puna, çdo forcë, po për shkruan ato që ky ja ka vlekja, edhe tregova më herë. Zoti një, UÇK 2 edhe Amerika, mos të ishim sot Serbia ne kishim këto. Respekt për punën e juve, fund aser me 2-3 fjalë. Po. Unë veç më i falenderu gjithë donatorët edhe ata që na besuan rreth këtij projekti. Jem mirënjohës se na ka rënë shumë edhe me dalë në qytet edhe kudo kompani edhe firma nuk u kursy asnjë firmë spoku ose me zhavar ose me beton derisa merr edhe një burzhur për kabël të rrymës nëse na ka dashur edhe burzhuri që i kushton vetë 12 euro edhe ato ka pas u kon gjendje me na animuar. Respekt për juve. Faleminderit. Si 4 iniciatorë, respekt për çdo që me vullnet të zemër të çelikti ka bërë çdo gjë. Faleminderit. Edhe kemi sot këtë monument madhështor të respektit për UÇK-n. Faleminderit për juve, Faleminderit për juve. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.